ka qenë Dardania, Ilire, Shqiptare, apo bëm pjesë ajo mitologjia që neve Ballkana, si si thoshte Churchilli, provojmë histori më shumë sa qemi në gjendje të konsumojmë. Jo, nuk është kur farë mitologjia, sa i përket Dardanisë, do të thotë është, e kom thonë dhe po përcesë prapë, një në ndër mërëtnit më të fuqishme të antikitetit, sa i përket qashtje sona, të rinlirish mund themi se i takon trinomit të mërëtnive i lirë në antikitet bashkë me Macedoninë dhe Epirin, cilat edhe sot e gjithë ditë nëse meret etnikisht harta e kësaj pjese, 80% janë populatë sot shqiptare, dhe thotë. 3.000 vjetë gati kanë ka përcy për i kësaj kohë. Ne e kemi në pyrë, po ashtu, i kemi qamë dhe populatën shqiptare. Në pjesën e Macedonisë, që është qëtë kjo e Veriut, dominën pjesë shqiptare. Mos flasim për pjesën e Kosovës, ku shtrihet Dardania, dhe thotë, ku fini saj, që një ofim antik, është prej gjysmes Macedonisë, vjen të Kosova, shkon dhejtë Timoku atje, dhe Nishi, 80% ka qenë shqiptarë, por lidhe me atë dhe me krizën lindore. Do të thotë, historia merë një pozicion kur ka ardhë dhe të një ndryshim i madhë i dhonshëm, si shka qenë i luftës 887-88 luftës serbo-ruse dhe ruso-osmane, kur dhjetë Serbia ka depërtu, ka pushtu teritorin për Nishit deri në Prokuplje. Dhe është një hapsin shumë e madhe, me 400 sa vendbanime, është bosh vendosja, shpopullimi i saj. Por, prapë se prapë, edhe në këto konstelacione, Dardania e ka rujt fakt, orë si fuqi etnike, mi këtë faktorë. Dhe natë, kur themi sot, se është një realitet, kemi drejtën historike, drejtën etnike, drejtën politike, drejtën kulturore, edhe drejtën shpirtnore, kishtare, dhe thotë. Ky është një strumbullar i cili i bashkon gjithë këta faktorë që shqiptarët kanë plotësisht drejt të mbështeten mbi ta dhe të ndërtojnë historinë e tyre, por edhe kulturën dhe politikën mbi këta faktorë. Dhe para se dalim të kjo që e thatë ju, duhet të themi për që të vërtetohet kjo se na jemi popull autokton, popull antik, Dardania tash është një qendër e kësaj. Ne kemi dy përkufizimi për Dardania. Dardania, shtrije në kufit e Kosovës sotme, apo ishte me e gjërë? Po ishte shumë... Përshinte edhe pjesën e Tropojës, a zëmë të kukësit? Shumë a gjërë. Ku është Kosova, më ndinë këtë pjesën e Macedonisë, gjysmën e përshinë, shkon prej Strugës, ka përcen ka Velesi, pjesën e pologut komplet, Shkupit, Lejtë Kumanova, më dhe shkot deri në Timok atje, përshinë komplet Kosovën, dhe i në Rashk, dhe kufini sa është të lumi drinjë.